lëng natural kundër aromës së keqe të gojës. Përzierja këtyre përbërësve në disa pika mjalt do t'ju shpëtojnë nga fryma keqe kur keni më shumë nevojë për përbërësit. 1-2 taluk gjell kanell, 1-2 taluk gjell mjalt, 1 limon, 2 luk spinaq, 5 mg ujë të ngrët dhe deg majdanozi. Lani spinaqin dhe majdanozin vendosin në një blender dhe shtoni pak lëng limoni dhe ujë të ngrët. Përzieni mirë të gjithë përbërësin dhe shtoni kanell dhe mjalt në fund. Ju mund të mbani këtë lëng në frigorifer dhe konsumojeni atë në mëngjes para ngrënies tuaj.